Nga çfarë po bëhet realiteti i përditshmërisë sonë? Rrugët e hapura pa trafik, mëngjeset e qeta, ditët pa vonesa. E di do të ishte mrekulli, por atëherë nuk do ekzistonte kjo histori. I relaksuar do ndihej edhe fshinjë i ri. Nuk do priste askush. Po topi, aha, as ju, të përjetosh edhe gjërat në largësi, sikur të isha aty, në një dimension pa asnjë bezdi. Të shpejtë dhe plot siguri. Tingëllon si ëndër. Jo kjo këngë, ky realitet i ri. Eja edhe ti, përjeto një realitet të ri. Digicom sjell për herë të parë në Shqipëri shpejtësinë 2.5 gigabit dhe teknologjinë Wi-Fi 6. Shpejtësi më të larta, mbulim më të gjerë, siguri më të lartë, rezolucion 4K, më shumë pajisje të litura. Digicom, përtej shpejtësisë.